Shku se dashun do që të bisedën me drejtorin Bilbilin e këngës burimore Shqipe, Zonjushën, Nezhmije Pakarusha. Falenderoj shumë. Zonjushën, Nezhmije Pakarusha. Dhe tani për fund ta shohim karikaturën e ditës. Karikaturën e Përruam kështu me horoskopin ditor, në fakt fillojmë horoskopin ditor. Këto janë temat e edicionit të sotëm, të cilat do të ndiqin me njëherë. Cilin e organizatës e Kombeve të Bashkuara është i dërguari ynë koordinatori, kryeredaktori, koordinatori. Në cilin e organizatës e Kombeve të Bashkuara është i dërguari ynë koordinatori, kryeredaktori. Unë më të vërtet nuk mund ta quaj këtë grup uniteti, po grup gjepi për veti. Në Gjermani dhe Zvicër mund votoni vetëm nëpërmjet SMS. Unë do të kisha dëshiruar ta pyesja kryeministrin që nuk është këtu dhe ministrin. Po flitet shumë për reformën në universitet. Në përmbajtjen e universitetit. Çka ka ndihmuar në krijimin e kushteve për punë dhe jetë edhe të punëtorëve të universitetit, edhe studentëve të universitetit. Qeveria nënhien. Faleminderit zor janë deputete, na qitën të lashtet e, Qeveria në diell. Se duke shkatruar universitetin publik dhe degraduar në vlera dëkuse si të tillë, që gati të gjithë këtu kemi dalë nga ky universitet. Nën kryetari i qeverisë për nime, kurse tjetri është për mahi. Dhe miqtë dashur, mos u mërzisni, po ja erdhi dhe fundi programit tonë të mëngjesit. Publiku është Rina Tara. Rina Tara. Kërkon plotësisht falje nga publiku. Australia, e cila me gane parë bënte hapjen e kampionatit të Formulës 1. Allure? Po ma shihni? Ja e kam këtu. Po ma shihni? Ja e kam këtu. Pasira kalimtare dhe me djel. Zyti, sot në pesh par... Dhejt për ftesën. Jemi doftuar në studio me jemi doftuar. Ende të dua, kënga e fundit e kënduar nga Eleonora Jakupi, pra një këngë e përpunuar me Caltinkuj Islam të themi kështu. As gjaku në as gjuhën tuaj. Qani është shqiptar? Ne dim që dhe në qërshojnë e vitit kaluar është ndërhyjnë Universitetin e Prishtinës me luz. Regresar aos locais de trabalho, porque toda esta população francesa durante vários dias. Qofse ju bani një vepër, shkelni ligjin, ka mundësi një qytetar që t'ju pa dis? Po pa tjetër, askush nuk është mbi ligjin. Resul, brikjena, më falë. Ja, që... Të dosim, falë, më dirit shumë. Këto janë të mjetë. Këllu shumë mjerë.
Këto janë të mjet. Këto janë të mjet. Këto janë gjitha ato që shkëputëm nga ekspresimi të cilën përmbytim. Allaj, mu më do që kënë ma shumë mirë, po këta ujnunë, se këta po ujnunë me njerë. Allaj, mu më bosh me ta minë ma shumë. Gjede Doda, thret gjimnazisti, theret gjimnazisti, është thret gjimnazisti. Theret gjimnazisti. Mëngjesin e sotëm në orën 2:44, Euni është goditur nga një tërmet me magnitud 3.3 si pas shkallës së Richterit, përkatësisht me intenzitet 5 balë si pas shkallës së Merkalit. Epicendra e këti tërmeti ishte 53 km në veri përëndim të Prishtinës dhe 20 km në veri të Mitrovicës. Kuvendi Komunali Prishtinës... Ju njoftojmë se në gjirën e kaluar kishim një fitues me 7 qiluara. Kërkojmë falje për të lishikuesit, për tekstin e ledzuar pak më parë, për arsye se nuk kishim fitues me 7 qiluara, për është bërë një nga 3. Në shku me një park, anollësht të lulleta të boglat, të lulleta të boglat, të lulleta të boglat. Mira. Inshallah bëjmë nëj parti të qkurit. Të qkurit. Të qkurit. Qytetarët e Gjakovës ankohen për mos mbirëmbajtjen e... Fatmir Limaj, nën kryetar për çështje politike të LDK-s dhe zëvendës kryesues... Përfaqësuesit e opozitës ankohen se propozimet e tyre ose nuk merren parasysh. Parasysh. Kinezi tank Wei Qingtang ka akuzuar vendasit e ti Yi Zhongjin, Zhang Yankang, Yan Guangyun, Mao Fangbin dhe Wu Yongping. Pëlqen tuna? Po, më pëlqen tuna në krasje me juve, po. A po, fajmë deres. Se ju s'kom pëlqen i hisë. Oke, fajmë deres. Prakë se prakë, natën e mirë. Me që thatë, ne do e veqojmë dhe një material që vazhdojnë do të dhëtë të edukoj problemet aktuale, kështu që ne kemi do të flasim për trotuare, të sletë edhe pësi janë para parë për komësor. Vdëshmëria nanave në Kosovë në vitin 2500, ka qenë shumë e ullët. Kaj të rëllime të pishit pulles, do thëtë? Dhe kemi përshqoni për mërqit. Minuta me ju me ekshtë civil populatës. Të shqojmë të rrëve gollë, minuta e parë, qëfar befasije kusht tjetër për posë folë, hullat. Forlat arriti të befasoj. Kam le krejtë, opa, op, op, op. Përnorme, falim tjeri. Përndesh. www.bigmessfunding.com